si këtë pjesë. Unë dhe si antar i këtij komisioni, thash, kjo kishtë të me qenë alternativa e fundit që duhet me vepru, po dërisa nuk po vepran në qeveria, sigurisht që ne jemi detyruar që në këtë krizë të madhe energetike, në këtë vjedhët e madhe që e është duke bërë qeveria kurti me gjitha këtërët të saj, dhe keç menaxhim në gjithë spektrin, domethënë institucional, sigurisht që jemi detyruar që të japim alternativën e fundit, që është tërheqja e trusit. Në fund fundit kemi shtete të ndryshme që kanë mundësinë edhe tërheqjes edhe në mënyrë më të hershme, por sigurisht me një përqindje të caktuar. Por në këtë rast ne e kemi analizuar mirë dhe kemi parë që është e mundshme dhe kjo do të ndikon më mirë në ekonominë e familjeve tona dhe do të lehtësojnë sadopak gjendjen ekonomike të rënduar tashmë edhe bazë krizave po edhe për shkak keq menaxhimit të qeverisë së kurtit. Pra ju thuani se këto janë arsyet pse duhet mësuar që qytetarëve t'u lejohet tërheqja, por vetëvendosja është kategorik kundër kësaj çështje, madje një nga ato deklarata që është përfolur shumë ka qenë ajo e deputetit Armand Muja, që është dhe kryetari i këtij komisioni, që tha se Hoti i tërheqi 10, Haxhiu 30, nesër dikush tjetër krejt dhe po mbesin qytetarët mbase në të ardhmen pa pensione. Unë besoj që duhet spore të kërkujmë qeverisë llogaridhënie, këtë rast edhe zotrit Muja, sepse ajo është edhe barsi një komisioni që është shumë i rëndësishëm në këtë institucion, këtë rast kuvendit të Kosovës, që kuvendi dhe qeveria të vijë me alternativa konkrete për të lehtësuar jetën qytetarëve. Nuk ka mundësi me 100 euro me zgjidh problemet e qytetarëve. Sigurisht as me trustin fund ditës nuk do të zgjidhen, po do të lehtësojmë. Edhe besoj që është politik fund fundit më e mirë se sa kjo e 100 eurove. Po prapse prap, ne mendojmë që kjo duhet të jetë edhe një tërheqje e fundit nga një aksion politik çfarë është tani, sepse qeveria duhet të vendosohet. Nëse nuk vendosohet, sinqerisht e them se nuk ka asnjë kartë morale që të qëndrojë në pozitën e udhëheqjes së vendit, sepse e ka humbur çdo kredibilitet për të qeverisur me vendin derisa nuk ulet e dëgjon qytetarët kërkesat e tyre, jo vetëm të atyre, por edhe sindikatave dhe udhave ekonomike. Ai që ju të tërhiqeni nga kjo ide e trustit nëse qeveria vjen me një plan tjetër. Në fakt ata i kanë ato disa të veta që i theksojnë në kuadër të rimëkëmbjes ekonomike, por nëse qeveria vjen me një ide tjetër, a jeni të gatshëm ju të tërhiqni nga trusti? Unë besoj që në këtë fazë, sigurisht që unë po nuk kena diskutu këtë në grup parlamentar, por gjithsesi unë besoj që opozita kur nuk ka pas synim që të imponoj një alternativë të vetën si të domosdoshme. Ne jemi të gatshëm kur do herë që të ulim së bashku dhe të gjejmë alternativat për ekonominë nëse qeveria edhe lëvizja vendosë na kërkon. Po deri sa ne kemi hapur çdo alternativë edhe jo vetëm të trusit për zgjidhjen e krizës ekonomike, ata çdo herë me një natë të pashëmbullt e kanë refuzuar dhe janë munduar në drejtim të kundërt të shkojnë. Dhe fatkeqësisht po shkojnë çdo herë më shumë pirëndojnë në ekonominë e vendit dhe